Në vijim të kërkesave për interpelanca të ministrave, ju bëra me dije dhe në seancën e kaluar se unë isha dakord që t'ishte bashkuar me pjesën tjetër të deputetëve edhe interpelanca që kërkoja unë me ministrin e drejtësisë. Dhe e bëm të ditur. Njëkohësisht kam kërkuar edhe interpelancën me ministrin e brendshëm për qytetarët që ndodhen në rezidencën Kraç dhe në Manz. Deputeti i prefekturës Durrës që jam, duhet të kemi informacion. Ministri Brendshëm këtu, shkrirësia e zoti Leshaj, tha që unë nuk ju jap juve informacion lidhje me këtë, ndërkohë që rregulloria parashikon që me seancë të mbyllur, sigur se kemi diskutuar bashkë, kjo mund bëhet. Megjithatë, a e le këtë nën kujdestarinë e ministrit, por një informacion si deputeti i Kuvendit të Republikës Shqipërisë. Dhe pikrisht deputet i prefekturës Durrës, unë dua një informacion. Qoftë edhe një, le ta zbresim pak pjesën zyrtare, e dua këtë informacion. Zoti kryetari i kuvendit, unë sot kam një tjetër kërkesë në lidhje me procedurat për interpelancat e jashtëzakonshme, por e shoh me sa duket, kur duhet vinë tek unë, i ndihmon në thonjza, zoti ministrat që t'jenë me grip stinor. Shqiptar, nuk ka COVID-19. Gripi është stinor. Është stinor. Nuk ka grip. Kush tullet? Kush jeni ju që më thoni ullet, ndërruar kolege? Kemi qene bashkë, kemi këshirën bashkjak, sule ma shkollajon. Pra na ju ndo të kërkoj tani interpelancën me ministren përgjese në lidhe me grevën, ju zonjat këtu që jeni duhet shkoni të greva, e 11 zonjave atje e më thush më ullu, zonja ekonomi, nuk ullem dola, e unë je pakit gjusore në këtë vënd. Falem dhe zotë kryetar, po e dërgojnë në administratën e seancës plenare, dokumentacionin për interpelancën urgjente. Falem dhe rritë. Kote, harxavit gjithë kohën edhe energjit e tua se në fund duhet kishje bërë pa ngritur fare këtë që the. Dorëzoje, kërkesën që ke, do të shqyrtohet, do të marrësh përgjigjen. Atëre,